Pis me maskat. Më pas ka qenë një ekspozitë e pedagogut ton, skulptor, Emanuel Koko. Dhe pas ta ka qenë në bashkëpunim me Institutin Goethe Spektrum. Dhe finalja do të ishte, do të ajo që ju shikonë në më, që bërë realitet, që është Hapa dhe Gjurëm, që përfshin në vizatime të mësuzet të aktuar të liceut artistik, kur ata keni pritur kritikat e nxënësve, sepse ata sot janë realisht në moshën që ju keni qenë dikur. Po ne normalisht jemi të hapur dhe transparent ndaj kritikave. Dhe do dëshironë që të na
pjesë. Artistët shqiptarë janë ata që e nderojnë Shqipërinë sot nëpër botë. Nuk e nderojnë as VIP-at në thojza, as të tjerët. Qose nderojmë ne sot dhe krenojmë, kjo ndodh vetëm përmes artistëve. Profesor, unë ju falenderoj shumë dhe ju uroj shumë suksese. Kënaqësia ka qenë jona, sepse ne në fakt kemi qenë disi skeptik në fillim. Po pse? Po sepse na tremte ky ballafaqimi, kjo përballja, domethënë. Nuk na merrte mendja që do të ishte një montim i kohëve të ndryshme, i qasjeve të ndryshme, i koncepteve të ndryshme, i teknikave të ndryshme të vizatimit, pra sepse brenda shkollës
kjo u la në fund të gjithë ekspozitave që i paraqit të nxënësit dhe ky ishte si thua ajo mbyllja e sipari të skenik ku ne vetë profesorët to performonin me punën tonë. Është një kënaqësi sepse na shpuri në kohë, dhe përveç asaj nostalgjisë që patëm apo sentimenteve të moshës, ka një gjë pozitive sepse u zgjodh pikërisht vizatimi duke qenë që është guri themeli tër procesit kreativ të artit. Po të shikoni me vëmendje përveç të shikoni vetëm teknikës apo probleme ndryshme të vjetërsisë që paraqet letra duke sikur janë për sot. Pra do të thotë që vizatimi nuk pyet kohë, domethënë por është ajo via lineare që fillon dhe vazhdon në vazhdimsi. Neve ju munduam gjithë pedagogët që ishim në këtë radhë deshim të ishim si të pashë në rolin e nxënësve, ku nxënësit na gjykonin, duke llogaritur moshën, siç kanë qenë ata më përpara. Edhe i ngjan, si thua, një udhëtimi, një vije linare, pra një vizatimi linar, ku ne kemi shkëputur një fragment 30 vjeçar, ku pedagogët kanë sjell atë kreativitetin e tyre për kohën që ka qenë nxënës. Megjithatë, e përbashka është linja, është temperamenti, është stili, dhe ka shumë gjëra të veçanta dhe të bukura njëkohësisht. Dhe po ti shikoni me vëmendje pavarësisht sepse në shumë të lajo shikon të njëjtin portret, mënyra se si është realizuar tregon edhe një herë që megjithëse është një jetë objekt, çdo njeri sjell atë natyrën e vet dhe impresionin e vet. Kjo është e veçanta e kësaj dhe njëkohësisht është një mesazh që u përcjell nxënësve që të vazhdojnë në këtë linjë. Po, është një gurë themeli pra konfigurativ. Prandaj edhe zgjodhëm pikërisht vizatimin dhe sidomos portretin, sepse është momenti më i mirë për të ku njeriu shpreh atë dhe kap karakterin në punë. Profesor, shumë faleminderit dhe ju uroj shumë sukses. Faleminderit dhe ju. Gjithë mirë.